Thot kryeministri, hapni shtëpitë e prindërve dhe bëjni bujtina. E ke dëgjuar ti? S'kemi që hapër bujtinë se s'ka rrugë, është rruga ekstrem. Po Tani ti nuk e ikur jashtë. Jo, s'kam ikur. Po drejt degradimit e çdo gjë, duhet me ik. S'ke Sa vjeç je? 19. 19 vjeç. Ça di të bësh? Që di të bëjmë, gjitha i bëjmë po. Bujqësinë të gjitha? Po, gjitha, të gjitha. Blektori? Po, blektori, gjitha. Ja ku kemi heroin e që thot, nuk ka, nuk shkojnë më çoban të rinj, ja ku rri, po s'ka rrugë. Nuk ka rrugë, s'ka si gjë. Moshatar tu, sa kanë mbetur këtu, të brezit tënd? S'ka mbetur shumë pak mund të jenë. Këta që janë, këta që janë të ta çunat që janë. Ka qeni? Po. Ky është bashkëmoshatar, ju dy jeni heroj, s'keni ikur. Po tjerët ku e kanë mbath? Tjerët në emigracion, në Greqi, gjithanej. Gjithanej, gjithanej. Edhe ju punoni tokat ata, të tjerët, punoni tokat e Greqisë, dhe lënë tokat e lënë tokat tona. I lënë djerr. Për arsye se s'ka rrugë. S'kemi ku të çojmë mallin, ne për shembull bëjmë mall, po nuk kemi ku e çojmë. Është rruga ekstrem.